Suela është ngritur që në 7 të mëngjesit. Edhe pse do të veshë të njëjtat rroba, do të mbajë mbi supe të njëjtën bluzë të viteve të shkuara, të njëjtat këpuc thuajse të vjetruara, por që të njëjtat ja kanë dhënë të tjerat. Por kjo as pak nuk e ndryshon sepse ajo është një vajzë e buzëqeshur dhe plotë për plotë me ëndra. Suela 8 vjeçare, fëmiu i tretë i çiftit Sopa, të cilët kanë edhe një vajzë 13 vjeçe, një djalë 10 vjeçar si dhe një foshnjë 2 muajshe, jetojnë me shumë pak të ardhurë mujore që nuk janë më shumë se 150 euro në muaj. Motra dhe vëllahun e saj më të madh, sjellja e vajzës Suelës e kanë bërë me të drejtë krenarinë e shtëpisë. Nëna e saj e kujton që në moshë të vogël e bija ishte një vajzë për shembull që kuptonte prindërit për atë që nuk mund të ofronin asaj dhe fëmijëve të tjerë. Ajo, përveç se është një fëmijë i rritur, i ndihmon të ëmës për të kujdesur edhe për të voglin e saj Omerin 2 muajsh. Përpiqet të bëjë diçka, edhe pse akoma është shumë e vogël. I ka të qarta synimet për të ardhmen. Siç e shihni, është një vajzë në tokë, por jo dhe pa ëndra. Por si kur të kishte një shkop magjik, sërisht do t'a përdorte për familjen e saj, pra për sigurimin e një shtëpie të bukur. Sheridja e ëma e fëmijëve thot se është martuar shumë e re, dhe si çdo vajzë edhe ajo ka pasur ëndrat e saj që jeta në martesë do të jetë më e bukur dhe e lehtë. Por nuk ndodhi kështu, sepse kushtet në familje në cilën ajo është martuar bën që ëndrat e saj të shuhen. Por me gjithat, ardhja në jetë e fëmijëve, pa dyshim i kanë dhënë kuptim jetës e saj. Përshëndetje miqtë e emisionit Lodh dhe Gëzim, takohemi edhe në këtë edicion të këtij emisioni. Ndodhemi në një familje shqiptare, e cila përballet me vështërsi financiare. Pra, kemi ardhur për t'i dhënë mundësinë për të shprehë hallin e saj para jush, dhe shpresoj që historia e saj të jetë rrënqëse për ju dhe do të shtrini dorën në zemër për të ndihmuar këtë familje që ne do të prezantojmë në këtë edicion të këtij emisioni. Pranë meje kam zonjën Sheride, Sheride Sopa, e cila është nën e 4 fëmijëve, e më në fund ka edhe një djalë të vogël 2 muajsh. Zonja Sheride, ju keni dashur të jeni pjesë e këtij emisioni për të treguar hallin tuaj. Si që teksova, jeni nën e 4 fëmijëve, po mund të rrëfeni historinë tuaj në radhë të parë, si ka qenë fëmijëria juaj, si vajzë kur keni qenë? Po mirë ka qenë fëmijëria ime, si fëmi kam qenë në Blatë, 13 vjetë, më dhe kemi jemi shpërngur në Shutëk, e banim. Dhe mirë edhe atje, këtë. Keni qenë familje madhe, familje... Qëfar kushte e kemi jetuar? Familja jemi 4 motra, 4 vlazni, 10 vjetë, 10 antar të familjes. Po mirë, jetëm dhe kemi pas mirë këtë. Me thamë, në aspektin financiar, nuk kemi pasur? Jo, probleme, jo, këtë mirë këtë. Këtë okej, okay, kemi pasur. Po fati dhe ishti ju personë ndryshe? E, po. Martua në qarë moshe? 23 vjetë që martu. Dhe si jam martu pak me kushte më të vështira. Me shpirt ngushtë, me qështë. Familja Kalavallik. Edhe të shtu. Teksuat se jeni martuar në moshën 23 vjeçare. Pa. Po, dhe pastaj keni hyrë në një familje ku me gjithat ka pas harmoni besoj familjare, ku kushtet nuk kanë qenë atë të mira. Po, po, të ashtu. Familja mirë ketë në regull, por kushtet dhe është tira me shpit vogël, me të shtu. Po, pasa kohë e fëmija i parë në jetë? Pas një vjetë të gjysë, vajza e madhe më ka lindë. Dhe që është pak, me vështërsi e kam rritë në kushtet vështira. S'kam pas mundësi më plotësu krejtë kushtet. Cilat ishin vështërsitë me cilat i një përdojnë në të kohë? Për shembull, mund të teksoni të rikujtoni me qka? Po, s'ke shumë mundësi i bible, ushqim të bollë. Tamë, sok, të shkajtë, pampersat. Këtë më pak, me s'kishme. Buri mar, pa punë e kam pasë. Me së ndimë sociale, jetoj shumë. Dhe që është. Bashur t'i ka punuar? Ma herët, ka punu, ka pak, jo qaqë. Copa, copa, po du me thamë, privat. E ta është që 8 vite, ma punën të vakonë. Më pas erdhën në jetë dhe fëmijët të tjerë. Po, pas 3 viteve, djali. Jo kam pas.
i cili tash është 10 vjetë shabës. 10 vjetë. Po. Edhe atë qashtu jetë, ku mirë, ku keqë, ku qashtu. A petë mas 3 viteve vajzën. E tretë. Dhe qështu. Edhe tash më... Tash më... Keni Omerin. Omerin, në 8 viteve. Kur u larguat nga shtëpia në cilën jetoni të gjithë antarët e familjes? Se theksuar ishin familje madhe, apo jo? Po. Po, sa antar ishin ata? Në antar jemi konkret. Po, në sa mbjerë të dhome jetoni? Sa ishte hapsira e shtëpisë? Hapsira dhe dhoma dhe një salon. Në kushin, qështë. Zotri Fadil, bara bje më shumë bi ju, përshka këse jeni krye familjar në familjen tuaj, baba i 4 fëmijëve, se keni të rëndë që të siguroni kafshatën e gojës për 4 fëmijë dhe bashortën, me që bashorta juaj nuk punon? O dhe shumë vështirë, shumë, si prind, babaj 4 fëmijëve. Pak si shtirë, o dhe. Gjësia dorë, me hangër me pikë dishka, kush në një mund, ka pak në hepë, o dhe jo dhe është i shalë. Se qera gjonë, o dhe s'po mëna mi përbalu. Ven, ja, shpi, ja. Së disë që ka me thamë. Zërë. Jeni larguar nga shtëpia ku kemi jetuar me familja tuaj, me vëzërit dhe prinderit, për shkak se nuk keni pas hapsirë të mjaftushme, apo jo? Po, po, i mi kam. Po. Në në të antarët që shumë gusht, didhoma një salon. Ushtu, mu martova unës. Ati dhe të përnëshin t'i kush ka pak që shtu anë e këne. Ndëshke me erdhë që shtu rastit dullëm me qëra kushës pak. E si dullëm me qëra pak ma fështirë. Po e kalun diqish. Ma të tona të sa kina pas mësi. Kush në ka më dhonë ka pak që shtu anë loj e lashtë. Tanat mire të shabë e të zotë. Qifti Sopa, edhe pse prindër shembullor, ata përballen me vështërsi të mëdha për rritjen e fëmijëve, sepse përpos që duhet të sigurojnë kafshatën e bukës për 4 fëmijët, ata janë të ngarkuar tashmë 8 vite edhe me pagesën e qeras. Atë 7 viteve martes jam i largu prej atje. Kemi dalë me qera, që është për 8 vjetë që kemi hinë me qera jemi. Ta 8 vite prendi me qira. Ta. Sa shtëpi keni ndruar? Shtëpi kjo e dita është, për fatë mirë së kemi ndru shumë. Se kina pas gazdëm të mirë, së ta kanë dherë. Po si vjetë, i arë funë në dhe tje. Ne tullëm këtë tash. Po është ishte randë me ndru shpirën, me fëmi, me shkolla, me jo ndru edhe shkolla të tash. Me jo ndru shoqenit fëmive. Shumë randë ka ardhë, shumë keqë. Në më kanë lipë shumë, po qështë të fatën e ka. Së kanë shkatë për. Nevoja më madhe për ju mbetët, po. Shtëpia, kulmi. Një kulëm me pas kanë, me pas bo për kulëm për të thmijë barë. Që janë shtila kresore, se për në hongërë me pi për i dalë në të qishë. Se dhe këto për thmija për një në vetën, pakës. Si për shkollim shembol në shkollë ati me shokë që me shokë. Penin tjesë për shtë e shkam po për du të mjëllon nga i ratë një disi mjallë. Një upat me ndimin që mësë bëngosën që më pa shpje me qërarë, me pëmënurme në tonë. Nana është ajo që brengosët për jetën brenda shtëpisë, por ju e keni banë në matrantë dhe e shohë se përjetoni randë, e shohë se jeni familjari mirë, jeni njëri punëtorë, por me gjithatë ndjeni keqë, si është të jesh në këtë gjendje, si të mos kur je prindë më veqë. Valla shtirë, valla. E fajson në njerë vetën, edhe pse s'ke faj, se ashtu është jeta në përgjithsinë më që do një. Por ju a ndodhë në njerë të thoni, unë jam aj që duhet t'ja dalë. Allaj, po më nonën atë e më nonën, ja. Problem.
edhe ju rjedhni për familje jo shumë e kushtet të mire ekonomika, apo jo? Dhe kështu që nuk keni pasur në një bugjet për të ndarë. Jo, jo, s'kime pasur. Që tjetë jeta me letë. S'kime pasur, vërë dhe ato këtë që kemi kom, këtë imi kom që është të njëtë. Po që të në kjerë oske jenë pak ma... ma ndrysh. E shos, nuk po shkon. Çifti Sopa janë munduar të hedhin bazat e jetës familjare teksa askush nuk është kujtuar t'i mbështes. I zoti shtëpis punon, por me para që siguron, nuk arin as me buk të mbush barkun e familjarve të ti. Fadilin një babaj përkushtuar, nuk ndalet së punuari, po si shprehet ai, nuk mund të fitoj më shumë, ndaj dhe ul krenarin për të kërkuar ndi. Ju jeni njeri punëtor, me gjitha, nuk jeni njeri që rini të prisni nga të tjerët. Do me thanë, nuk jeni që doni vetëm të rini në shtëpi, të shrini dorën dhe t'ju pret, t'ju osjel dikur diqka. Po, punoni, mbani punën. Por me gjitha, të holla që merni nga jo që punoni, nuk janë të mjaftushme për të për t'ja dalë me familjen. Mund të thoni ku punoni? Po dhe për momentin e mi që 8 vite punem të plastikët, si rajtarë, momentalisht që ati, elhamdillat mirë dhe si firë private, Keri i knaqë, ju trajton mirë. Keri i knaqë teres për momentin se s'po ka ma mirë i shka. Edhe njimi pak si shumë me to. Po qëta e nërë shka me bërë, që me që ato po du t'me ka përthi, se i s'po t'elë për ma shka me bërë. Pjak mi zdo që ati. Pak morë me qëto për 13.000, 8.000 dinarë dhe këto 9.000. O ma petë, ku të këshesh. Tu një pagu një rymën, qëran, ujë? Jo qëroja, jo struja, jo ujti, jo me hangër në i sena, ne s'po mlinë bashkit. Po përja dolmi disi qëtajna, po në animojnë njerëzit, po në avopin qëto ka pak. Elhamdulillah. Në fakt, të potencojmë, ne si ju zboluam si familje që keni nevoj për ndim, është pikërisht mësueskja e djali tuaj, e cila tregon se jeni shumë e përgjeshme si nën, kështu që e falenderojmë në mësuesën me cila ka dashur të jetë anonime, nuk donë që emri në sajtë të paraqitet në ekran. E falenderojmë që në fakt mor iniciativë që familja juaj të xhirohet, të jetë pjesë e këtij misioni, sepse tha nënën e kanë shumë të përgjeshme, edhe pse vërtet ajo jeton në kushte të vështira. Me thonë, jeton me qëra, jo me jetë të bollshme në aspektin e ushqimit, por jeni shumë e përgjeshme si nënë dhe unë përgëzoj për këtë dhe jeni mirë shumë që nëna shqiptare vazhdojnë të jenë heroina si këtë, me një fjallë. Po, unë e mundona për fëmijët e mi, me dha maksimumin atë që ta ka mundësi, se rrogën e kemi të lishtë, me 9.000 denarë, është rëndë, nuk deshë. Po, mundona, sa të mojë sa, kushëm në mbanë, kushëm në ketë për fëmijët e japë, për veti, kur gjanë. Edhe qëka duhet për shpejt që i ra me pagu, struj, qëta. Qëka? Qëra nëse e përguni? 4.000 denar pagun qëra. Edhe tjera sërgjime qëtu, struja, uji, këto. Janë. Ndim sociali nuk merë? Ndim sociali jo. Me që bashortën e keni punë tash, apo? Vetëm për 3 fëmi marë. Ato i kam këtë për që i ra, për ujin, për... Nuk mu i mishti asë për fëmijit, asë për shpe. Sigurisht. Do me thënë, hisën e atyre e shfridzojnë? Hisën e shfridzojnë, e shfridzojnë që ranë, në strujnë, në ujtë të shkajnë. Shpesh nëna e saj nuk ka ushqim të bollshëm për fëmijet e saj. Fytyra i rivaru, si kur donë të tregoj gjithë peshën që mbanë brenda vetës. Por për sëri, zgjedh fjalët duke thënë se unë jam e fort, të ndimoj fëmijet e mi, ma që sa mundem, nuk i le që ata të ndjehen të daluar nga fëmijet e tjerë. Kur jemi të shkollimi fëmijeve, u prekat edhe pak ma herët shumë edhe filluat të qanë. Mund të ratoni në është pak që mos të lovët, o meri vokët, opa, edhe pa probleme do të lullas edhe në ndërko, nuk e kam problem. Shtëpi ku ka fëmi, ka gjallëriko. E kështu që zëri fëmi e së t'i kënë shumë këtë rrasë, nuk nga pengonës, nga shqetson asë pak. O meri do qetsuet, e mund të vazhdojnë.
dashmina. Zonja Shelide, kur është pyetja shkollimi i fëmijëve, keni shumë të jeni shumë e ndihshme këtë temë. Po, pa thoni si fëmijët shkojnë në shkollë, janë zënës të mirë nëse e dijon. Po, çfarë përpjekje bën jeti në sinon për të ndihmuar që ato kjenë të sukseshëm? Për çdo gjë, unë të mundona në ndihmë. Për krejtë. Qatë sa ka mundësi, qatë sa dhvi, qatë shkretë. Kam që tjenë shkërqishëm, të mësojnë. Të shkojnë me detira, të shkojnë tregur në shkollë. Të mos të kënë mëgjesa nësë. Qëtë? I përkashëm. I pas, me shku të pasëtër. Të shkojnë, e kejtë si shoqë një akrejtë, mos të kënë dalim kur gjanë. Nësë kam qefë mu dalu se janë një dvarëfër, janë me qera, janë qëtë. Qëto kam që fëmija jemë, mësë t'i ndije. Se fëmija nuk din. Se që që kam jetën. Lip, fëmija i lip i do kret. Lip është do ditë pare në pas. Kje s'kje, dush mija do dhe qish. Mija plëksu ketë. Shka i në vëjtët. Unë si nonë më nona, me nonë oksi më nëmë për fëmijët e mi. Edhe kush më një monë. Në e kushtë, shtu, Allah ishë për bleftë. Se më kam një një edhe për fëmijtë. Ke mundësi për t'ju dhe në shkollë që mos në dhe nga kjerë? Si e si e? Më dhona, me ju dhona, ato, ta që ta kam mundësi. Mos milion dhe është pahitë, se se për tjertë nuk kam. Kjo japë, po, pak, sa kam qaqë. Sa ta blenë e kifle, në e gjevreka, në e t'i shka. Mos t'jesin të mundë. Po, kur këthe nga shkolla, sigurisht, ka haqu energjinë dhe janë të uritur. Qa ndohë në shtëpje, që fa ju gatuan në shpesh, si lënë? Po, shka të kemë, ma kalë në grosh, orizë, shto të shka. Kom pira ma shumë, se sa kom ishtë. Edhe me që me mjë në lirë? Po. Në qashtë. Me gatu të shka, me mjëzë, nëse ka. Në më nëmë. Zgjedi të mjëtë? Qatë jetë jam pësu edhe me zgjetë s'kam tjetër shkep. Qatë shkep kam kam e hangër. Se s'ka tjetër. Po mas shumë ti makaron e shpagjeta ato, i kam si ma shpesh. Ushë që ma i zakonëshëm? Ushë zakonëshëm edhe ma i lirë. Ma letë. Më blerë. Dhe është. Për ju si nësë ti është jetohet. Në këtë kushte. Jo me shumë shpresë për momentë. Për të ndryshuar jeta. Si nënë është po dhe rëmë, po. S'kemi shka me po. S'ta është për haje sa kena dhe qaqë. S'kena është mësi i qaqë, po. Për shpi. Ma zërë. Ka ndodhë në njerë të bejtë një pa ushqim? Po ka ndodhë, po. Një ku më hajtë hajtë fleni se nesër. Kismet. Blena dhe hajna. Si e ndjejtë në të momentë? Po, rëmë. Si nënë rëmë. Pa gjëmë të natën. Më lëtë në sëjnë. Qështë. Ndryshe në zënës tja e klasës e tretë është një vajzë shembullore në shkollë, e regullt dhe me mësime shkon shumë mirë. Edhe pse në shtëpinë e saj nuk gjen asnjë karike për të ulur, e jo më ndonjë tavolinë ku 8 vjeçaria Suelia mund të bëj detyrat e shkollës, ndërsa për një dhomë të veçantë as që bëhet fjalë. Jënë zënëse i mirë, Suela? Me qëfar notash? Me 5. Me 5 shumë bukur, Suela. Më thuaj, cila është dëshira jote, qëfar dëshire keti të kishë? Qëfar të mundon? Një shtëpi të duhet? Po, e ke mendu, si të në duke të dhoma jute? Qëfar ngjyre kishe dashur të jetë, si duhet të duke? Jute, pe, po qëfar të ketë brenda? Pastaj do të vi musafir në shtëpinë tënde apo jo?
edhe kur përfundon dita, 6 antarët e kësaj familje nuk pushojnë rehat në shtëpinë e tyre, pasi jetojnë me frikën se pronari i shtëpisë në çdo qas mund të trukas në derë. Por megjithatë, ata janë mirënjohës që nuk janë jashtë dhe jetojnë vetëm nga të dhënat e njerëzve zemërgjën. Bashorët i teksuat se punon. Ne si popull jemi me gjithatë, që ja e ndihmojmë njëri tjetrin, apo jo? Besoni këtë? Po, ishë, besoj. Deri sot, kush ju ka ndihmuar? Si keni arritur të kja dilni mbanë me jetën, që katër fëmijë jetoni me qëra, muri më herën herë ka punuar, herë jo? Po, na ka ndihmu me vitra në Ramazan, me zeqat, kapak, jo shumë, të madhe, po. Me 50 euro, me 100 euro, shtu. Me kutinja, me harç, në kam për një shëqatat. Qështu, Ramazan ndima, më shumë, nëse në qatë sa kine pas vetë. Pastaj një mbëll 10 muaj ose 10 muaj të kje? Po, pastaj vetë, me mësit e tonë, sa kine pas mësi. A është rënd të jetojt në pritje, në gjithë jetës, për të cilë dikur të qka? Shumë është rënd, shumë, s'ka gjë më rënd. Po të shtepi me pas për Allah i të shkru mu. S'kemi shku me dorë. Po, për fëmijt. Elhamdulillah, vajnë ramet njërëzit. Jo me tesha, jo me... Se s'po ki mu si edhe tesha me i bli po dhe. Tash edhe kërkojnë. Tash kërkojnë, ka njës pak më rrit. Kër jam shkollë, lipin më shumë. Edhe qështu. Jeta e rënë. Kur s'ki e bollë për fëmijët, është rënd, pëse në anë me përjetu. Edhe për posë saj, e rënd ka qene për ju të paracis në historinë duaj para njerësve, po s'ki fonë fëmija të detyronë dhe në zjarë të futesh? Po, e rënd bollë, po, s'kemi shumë me bollë. Për fëmijëve u dashtë me dashtë, në kërku ndimë. Po me gjitha në po bëni turpë, besoni. Jeni nën e ndershme, rrisni 4 fëmijë thjesht e bëni vetëm për shkak fëmijëve. Për shkak fëmijëve, se njerëzit do ta kuptojnë që keni hap. Dhe siç ka ndihmuar shumë familje, jam e sigurt se edhe ju nuk do të ngeli në pandihmuar. Dëshira ime edhe besoj edhe këtë shikuesve është që të bëheni me shtëpi. Dhe jo rastisht jemi këtu, pasi përmes emisionit është dëshmuar se shumë familje shqiptare janë ndihmuar. Nga 500 familje që janë xhiruar deri më tani, diku 100 dhe sa familje janë bërë me shtëpi. Dhe shpresoj që dhe ju do të keni fatin e atyre familjeve, që të bëjnë pjesë e familjeve që kanë përfituar nga kjo emision. Dhe ju lëmë shpresë deri takimin tonë të arshëm. Inshallah. Inshallah me donja. Donë zote, bëna të mirë. Për fëmijët se do mos ta kenë jetë pak më të mirë. Edhe diçka harova të potencoj, mirë kujtuam në fund, ju edhe keni punuar, jeni nën që mundoheni me shpakun e... Po, po, në kom punu, po. Me shtiza. Me shtiza, me dhe të ndene me që si, jam më në mderit, sa më kalin djali që tash, më pak.
ndërsa të rritet e kumbjanse. Me ta një këni punu vajzave cilat janë pragmatise? Ta, vajzave të feju me qështu. Qes, këmë bërë qes këmë. Pa, qësim. Me qitë një dinar për fmit, mi jam linë e tesha, një dishka për shkollë, shka më ka nevojit. Se për vete së më kam vetë kërgja vetëm për fmit, në më më stilja anësh. Më stjenë më dopë se shëqnije, tjenë njëjtë. Se fëmija në në vetën keq, po, s'kam qef më dollë fëmija, për fëmive tjerë, asë njerë. Edhe pse ka jetë në ranë, pa shpi, pa. Po fëmijët nuk ndjenë, ashtu nuk besoj, se ja u ke bërë të mundu që asë njerë. Nuk e disë. Të ja, mundu që ashtu fjallë në shpi? Së njerë, jo, jo, deri tash jo. Si kanë nga të mos kush, edhe shëtërinë e kam të mirë. Dhe me thanë, kujdesesh në aspektin psikologjik që ato të jenë rego, pa. Ja ta kënë mirë për me mësu, mësë ta një vetën keqe me lëngë mësimin anash. Për shtaj ku shko mësi, anë e jetë të është, për më mistrejmë, për shto të mirë, mësë me të përë. Si thëmë të vetën jasë, se shtirë për me përëmë, shë. Fonë kur buri të jetë lotë, jam lotë të vërdeta. Nuk kam vetë kotë si thënje, por... A besoni se njerëzit do t'ju ndihmojnë dhe do t'prekën nga historia juaj? Këti për cilë në misioni do t'i përse? Në e kime për cilë ka një mund. Allah e shalë është problem. Në e shalë dhe t'i kështë edhe një mund me panë e stremë. Se shtirë. Për shtë të pipa. Ta ke jesë një kurë në nësë mene. Që ne e se panë që t'i kështë ajë. Pronare i shpijet. Në shtirë, shtirë, atër përgjë në shtirë. Ju nuk do të ndaljeni, do të vazhdojni të punoni, sigurisht? Po, po, të e në atë momentin e këmë të satë. Satë kina mësis, kina i më rishallë. Po, këtë përbalohet ama shpija vëllaj problem. Nuk arini të banë. Së mund me në arritë, të këshmi pas në edhanë, po asë dhe një shpija. E së mija po lidin, ato qatë së përmëna, mija ofërbu ato. Kushtet e shpiva dhe së mërë, kushtë ka mësë i shala, një të mërë fejlë, kejtë. Të shamirë, fare fësë, akraba, njërës dhe oman. Kushtë sa ka mësë i halloj dhe lashtë, shnetë, bereqetë, të nëtë mire të shala, i shala. Me të jetë minat në dënja. Pasuria më e madhe për ju është fëmijat. Me gjithat, jeni i pasur. Keni shtëpi, po keni pasuri, keni të katër fëmijë. Po, e dhe, ajo, kjo pasuri nuk zëvendësot me asgjë tjetër në botë, por me gjithat, këto kërkojnë edhe kushte për ju. Dhe shpresojmë që ardhja jo në këtu nuk është e kohë, dhe njerëzit human do të marim mesajin nga ju ashtu si që thatë se edhe njerëzit human të paraqiten dhe t'ju ndihmojnë. Numri juaj do t'ju qëndroj gjatë gjithë kohës në ekran, ashtu siç kemi qenë për 10 vite transparent me familje që prezentojmë në emision, i do me thani nxjerri numrin në ekran dhe do t'kenë kontaktin drejt për drejt me ju. Dhe në këtë rast do t'jetë ashtu dhe shpreson që për ti do t'ndihmojnë. Ne jemi me shprej si njerëzit janë human, vazhdojmë të shprejmë më shirë për histori që ne prezentojmë. Të nga këmira të shala, e atë në kush, kam dhe nga, s'ko se ka mësi i qaqë. Se shtirë, ala, për një, për një shtirë, shtirë. Shtirë, për së më pjaldalë, për më shpi, për du me thonë, se të shto pa, sa oranë për një punë me dalë, për atë televizija me kajtë, shumë të zanët. Pra ndaj, me nuk do t'ju lodhi më shumë, me që ju kanë kapluar edhe emocionët, duke e rëfyër historinë tuaj. Shpresojmë që herën tjetër të vim me lajme të mira. Amen, Allah. Për Sheridan, dhuratën mbi të gjitha dhurata do të ishte një kulmi tyre mbi kokë. Ju kisha lutë të gjithve që kanë mundësi të na ndihmojnë për hir të këtyre fëmijave, që të rriten si të gjithë të tjerët. Atë e mban shpresa se shqiptarët si gjithmonë do të zgjasin edhe atyre dorën e ndihmesës.
ajo beson se njerëzit e këtij vendi nuk e kanë humbur solidaritetin e tyre. Ndaj mbetet shpresa e vetme tek të gjithë ata që përcjellin këtë histori për t'ju ndihmuar dhe kësaj familje që të ngritet në këmbë.